ka dhe shumë shqiptar tjerë të pasur. Patjetër që ka. Si patjetër që ka. Patjetër që ka, ndoshta. Jo, jo, që janë brenda listës jashtë. Tani listën e bëni me kriteret e rrepta të sakta apo e bëni edhe pak politike? Zotë Fevzi, faleminderit, faleminderit për se ta fillojmë me komplimente edhe për emisionin tuaj. Unë e di që ju doni ritëm, por unë do dua të shpjegoj vetëm shumë pak. Po ta shohësh edhe nga 2014, 2015, 2016, edhe ne kemi përmirësim minimalisht në imazh të çfarë këtë punë kemi bërë. Pra në këtë kuptim, iniciativa e parë 2014 shokoi opinionin publik, ishte një qasje e parë. Viti 2016 unë mendoj që është akoma më i saktë se 2014. Pra, po, ne sfidën tashmë kemi me vete dhe nuk e kemi me lista të tjera. Çfarë ndodh? Pyetjet që ne kemi si institucion, pra unë përfaqësoj sot Institutin Evropian PASHKO. Po. Dhe që në fillimet tona kemi si diskutim kryesor, që ne kemi rritje ekonomike, që ne kemi ulje të varfërisë, do të kemi parasysh se si zhvillohet pasuria në një shtet. Në këtë kuptim, pyetja kryesore nuk është pse ka të varfër në një vend, sepse ajo është gjendja natyrale e çdo lloji shoqërie, por pse ka të pasur. Dhe hajde diskutojmë kjo lista përfaqëson apo jo më të pasur në Shqipëri. Ne mendojmë me çfarë kriteri keni arritur listën, vetëm për mbledha si mos bëhet teknike për. Jo, s'është fare teknike, po. Me fjalë, diskutimi është i thjeshtë. Këto janë të gjitha dhëna zyrtare, pra asgjë që ne kemi nxjerr në kjo listë nuk është e hartuar në mënyrë ilegale apo në e marrë në mënyrë të fshehtë. Duket se në vijim në lista numrat 1, 2, 3 janë po ata që kanë qenë dhe nuk lëvizin. Ka vetëm hyrje dalje 3 janë listë. Po. Kjo është po të pyesësh këdo në ambientet e biznesit Shqipëri, bien dakord me nuhatje pak a shumë që kjo është vërtet dhe ne vërtetojmë dhe me të dhëna që gjithashtu është me të dhënat zyrtare. Në 3 vitet e fundit ne kemi marrë të dhënat që janë deklaruar në qendrën kombëtare të biznesit. Kemi parë fitimin e deklaruar të gjithë këtyre sipërmarrësve. Ju bëni vetëm vlerësimin e fitimit apo dhe të aseteve? Ne bëjmë vlerësimin, çfarë kanë deklaruar për sa i përket fitimit të deklaruar për vitin në fjalë për shkak, për vitin 2016. Po jo vlerën e aseteve. 2017, jo, nuk merrem me vlerën e aseteve, është e vështirë për ne, por ne shohim kapitalin neto, pra kapitalin investuar në fillim të biznesit dhe më pas kapitalin e akumuluar ndër vite. Është një mënyrë e mirë për të ndarë gjysmën e vlerës ponderuar. Kjo më kollaj mund të quhet fitimi vjetor apo? Po, gjysmën e vlerës ja japim fitimi vjetor, që është indikatori më i mirë që ka një sipërmarrës për sa i përket të ardhurat që të gjeneruar nga biznesi i tij, është një indikator që çdo biznes prandaj fundja futet për të përfitimin dhe e dyta është kapitali neto, pra sa ka kapital të akumuluar ndër vite. Do dyja këto marrin një peshë 0.5. Në vitin 2015 ishte një qasje pak tjetër, 2016 edhe më vonë do të vazhdojmë ndoshta me këtë qasje. Çfarë ka ndodhur, nëse mundem? Po. Në 2015 ne dërguam letër të gjithë 30 personave. Më nxirr vetëm 15-16 në mbrapa. 2015 ne dërguam një letër zyrtar kur kërkonim, a janë këto të dhëna tuaj dhe a mund të na jepim të dhëna më shumë nëse dëshironi. Është një praktikë që e bën Forbes ose bën këto revistat ose institucionet e njohura. Në rastin e shkojmë me këtë qasje, atë çfarë vumre është që ishte afër zeros përgjigja mbrapsht e bizneseve. Po të shihni edhe në vitin 2016, tre prej tyre nuk kanë as një fotografi, pra. Po e pash, ma nxirr pak listën e 2016. Po, ajo që akumulojnë pasuri në shoqëri. Ajo doja të pyesja, pra, tre prej tyre janë pa fotografi dhe për